Në shkollën fillore Marshall i Tito do të fillojë së shpejti edhe me regjistrimin e nxënësve fillestar për vitin akademik 2014-2015. Regjistrimi i fillon me 2 prill dhe do zgjas deri me 9 maj. Pedagogu i shkollës Hysein Kujkashi deklaron po ashtu se mund të regjistrojnë fëmijët të cilët deri në fund të vitit do të mbushin 6 vjeç. Regjistrimi e fëmijëve për vitin shkollor 2014-2015 fillon prej me 2 prill dhe zgjaten deri me 9 maj. Ky është afati i rregullt, në qoftë se nuk plotësohen të gjitha ata kushte, faktikisht nuk arrin me u regjistru në afatin e parë, ishte edhe afati shtes, por mira është që në kjo çështje të zgjidhet me anë afatit të rregullt. Do të thotë që me 2 prill do të fillojë regjistrimi i fëmijëve, me siguri që edhe mosha është domosdoshme, pasi që dihet tashmë ka filluar edhe ajo klasifikimi i fëmijëve do të thotë prej moshës 6, pasi që është edhe shkolla tashmë 9 vjeçare apo. Po, faktikisht regjistrohen fëmijët, të cilët deri në fund të vitit kalendarik i mushin 6 vjet, i plotësojnë 6 vjet, ato kanë drejtën e regjistrimit. Ka raste të tilla që fëmiu i cili nuk i plotëson me 1 muaj apo 2, me kërkesën e prindit, faktikisht vërtetohet te sekretari dhe komisioni i cili është i zgjedhur pranë shkollës, ai e verifikon a duhet të merret në shkollë apo jo. Gjithatë aftësitë e fëmijëve si përcaktohen ato? Aftësitë e fëmijëve shkojnë me radhë. Do më thonë se aftësi mesatare, aftësit mira, aftësit shumë mira edhe aftësit shkëllqyshme. Aftësi mesatare janë ato fëmi të cilët i din gjërat elementare, aftësi të mira kalën për një kategori, aftësit shumë mira kategoria 3 dhe aftësit shkëllqyshme, ato shemëll të zamë ta marrim fëmiu i cili jep përgjegje në përsritjen e numrave 4, 5, 6 i jepet një herë, herën e dytë 7, 8, 9, 6, 4, 5, 6 numra, në qoftë se është në gjendje të përsëris edhe të di, të shkruaj edhe të lexoj, ai fiton edhe notën, faktikisht mund ta marrim si notë nga ana e pedagogut apo psikologës, ai i cili bën regjistrimin, aftësi të shkëlqyeshme. Çfarë ndikon pra në regjistrimin e këtyre fëmijëve këto aftësi? Bëhet ndonjë klasifikim tek? Po, ndikon, faktikisht kjo është baza kryesore, se ato nxënës, mund t'i quajmë tash nxënës, pasi që regjistrohen, a faktikisht nxënës ai është atëherë kur vjen ditën e parë të vitit shkollor, por prej testimit që bëhet, merë statusin e nxënësit dhe ndahen në kategori. Në kategori mesatare, mira, shumë mira edhe të shkëllqyeshme. Ato ndahen në që se formohen 3 paralele në gjuhën Shqipe, e zakonisht kjo ka ndodhë në vitet e kalura, edhe 2 paralele në gjuhën Malazeze, ndahet gjys-gjys. Në që se janë 4, 2 në një paralele, 2 në një paralele, merren edhe kushtet tjera pastaj, përgatitja e prindit, shkollën cilin e ka kryer, gjendja e materiale e tyne, edhe kështu që bëhet ndamja e sakt në bazë të grupit punus i cili punon në këtë lami. A ka ndonë do njëherë që ky selektim të jetë zhgënjim për ju? Pasi që me siguri që ata fëmijët cilët janë kur vinë për herë të parë këtu përpara pedagogut edhe psikologut dinë të përgjigjen dhe të notohen me atë notën shkëlqyeshëm, pasi që ka fëmijët cilët me siguri janë inteligjent, por pak a shumë janë të ndrojtur. Dhe zakonisht në shkollë ata çdo ditë më tepër tregojnë aftësitë e tyre, edhe pse për shembull në një ditë pedagogut ose psikologut ka marrë një notë të mirë. Zhgënjime në këtë drejtim nuk ka ndodhë, se ne i kemi parcial rregullisht, se tash bëhet edhe testimi, bëhet në klasën e 3, bëhet në klasën e 6, bëhet në klasën e 9, dhe më thonë se faktikisht ata përputhen edhe mësusat edhe arsimtar cilë ti marrin të fmi, ata bën krahasimin tash, aja me të vërtet në ta raste ku ka marrë
aftësi të shkëlqyeshme, ai e ka çu deri në fund edhe kështu që ka qen fitu suksesin edhe ka qen fitues edhe I Luçës. Gjithsesi, çfarë duhet të prindi që të ketë për dokumentave që të bëjë regjistrimin e fëmijës? Po, kjo është e domosdoshme. Ne, domethënë se e kemi praktikuar në vitet e kalura, në 31 vitet e kalura, I 32 vit, që certifikatën e datëlindjes është e domosdoshme edhe vërtetimi I pediatrit. Domethënë se certifikatën e datëlindjes në kohën e fundit nuk shkohet nga ajo se ta japin organet kompetente, por na kanë çu regjistrin, ne e kemi regjistrin këtu, mirë po në bazë të ati regjistr, ai regjistr përfshin të gjithë nxënësit në krejt komunën e Ulqinit, dhe është vështirë mu orientu se I duhet se cilit mësus me adhon dhënat në lidhje me atë nxënës, por edhe regjistri ka mungesa sepse nuk e ka vendin e lindjes e nuk ka shumë gjëra tjera cilat duhen mi pas shënume. Dhe thotë këta janë dokumentat baza, po? Ta janë dokumentat bazë, mas mirit kishte me sen që me certifikat datë lindjes pa tjetër. Dhe për fund, zotri Ujkashi, kjo gjenerata re e cila do të vi, besoj që do të jetë një numër I madh nxënësish, shkolla fillore Marshalli Tito do t'i pres me që fëmijët duhet të vinë me domos me çadra edhe kjo gjenerata re? Besoj që në bazë disa bisedave që janë bën, edhe dhënjes premtimeve që janë bën, nuk do të ndodhin ajo që të vinë me çadra, mirë po ata organet kompetente që marrën me ata punë e kanë planifikuar që në këtë kohë të fillohet e të punohet në shkollë, mirë po besoj që do të realizohet ajo, a diçka tjetër në lidhje me këtë unë nuk mund të më shtu. Pra si që lartë përmend edhe njëherë për regjistrimin e nxënësve në klasë të parë, nevojitën në certifikata lindjes dhe vërtetimin nga mjeku I fëmijut dhe se regjistrimin e nxënësve bëhet çdo ditë prej orës 9 deri në orën 13, ndaj suksesit gjeneratës së re që do të vijojnë të ulen për herë të parë në bankat shkollore.